Ata janë politikanët e rinj, shumë prej të cilëve pas disa vitesh do të mund të shihni në legjislativë apo vendimarrje. Në fakt, shumë nga ata janë të angazhuar në parti politike Këshilla Bashkiak, janë aktivist, punonjës në administratën publike, apo edhe deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Këtë të mërkur, ata u bën brezin 9 që diplomohet në Shkollën Shqiptare të Studimeve Politike, e krijuar nga Këshilli i Evropës me mbështetjen e Zvicrës. Ambasadori zviceran në Shqipëri, Christoph Graf, tha se tre janërisit që Akademia Politike solli këtë vit. Së pari, ishët aktiv në dhënien e mbështetjes dhe ekspertizës për reformat aktuale në drejtësi dhe sektorin energjetik. Së dyti, ju bët pjesë e forumit botror për demokraci. Dhe së treti, arritët të kryeni një kërkim mbi mënyrat se si terroristët përdorin komunikimin elektronik në Shqipëri. Ekspertiza juaj mund të ndihmojë vendin të përballet më mirë me kërcënimet e terrorizmit. Nga ana tjetër, drejtori i akademisë Erjon Tase shtroi pyetjen që bëjnë shumë prej përfaqësuesve ndërkombëtar sot lidhur me brezat e rinj të politikanëve në Shqipëri. Shpesh në këto evente ndodh që partnerët e huaj na pyesin a janë udhëheqësit e rinj më të mirë se kasta e vjetër e politikanëve shqiptar. Sigurisht ka nota mosbesimi te kjo pyetje, sepse ndodh që politikanët e rinj në moshë nuk ndryshojnë shumë nga paraardhësit e tyre. Dhe përgjigjja erdhi pikërisht nga njëri prej të sapo diplomuarve, Admir Malaj, i cili vuri në dukje atë që e konsideron mësimin e vyer të kësaj shkolle, artin e të dëgjuarit, çka i mungon shumë politikanëve të sotëm. Thuhet se jetët tona dhe ne vetë jemi rezultati i vendimeve që marrim çdo ditë. Fal kulturës debatit dhe artit të dëgjuarit, ne mund të marrim vendime të drejta. Dhe më e rëndësishme, ne mund të krijojmë një shoqëri të drejtë. Shkolla Shqiptare e Studimeve Politike u krijua në 2007 nga Këshilli i Evropës dhe është pjesë e rjetit të 21 shkollave nga vendet e Evropës lindore dhe juglindore. 230 nxënësit e saj sot janë përfaqësues në parti politike, shërbimin publik, akademi dhe media.